Media serbe kanë zbardhur nacionalitetin e dëshmitarëve që pritet të dëshmojnë kundër Hashim Thaçit në Hagë. Siç bën të ditur Sputnik, 9 dëshmitar janë serb dhe 6 janë shqiptar, të cilët kanë marrë statusin e mbrojtur nga gjykata speciale e Kosovës. Siç bën të ditur Sputnik, deri më tani gjithsej 18 persona kanë aplikuar për statusin e viktimës direkte ose indirekte, nga të cilët 9 janë serb, 6 shqiptar të Kosovës dhe kompësia e 3 dëshmitarëve të tjerë mbahet ende e fshehtë. Shërbimi mbrojtjes së dëshmitarëve i dhomave të specializuara propozoi që gjykatësit u jap atyre status e siç bën të ditur mediat serbe, ata mund të dëshmojnë për një ngjarje të vitit 1997, për të cilën nuk jepen detaje. Një nga dëshmitarët shqiptar pretendon se ai u qëllua nga pjesëtarët e UÇK-së në vitin 1997, e sipas tij, ai vuan pasoja fizike dhe mendore. Të gjithë kandidatët e përmendur për viktima janë shënuar me pseudonime dhe numra në mënyrë që të mbrojnë identitetin e tyre për arsye sigurie. Peser pretendojnë se ata ishin viktima të drejtpërdrejta të UÇK-së, domethënë se sipas raportit, ata ishin rrëmbyer, torturuar në kampin e mendur në akt akuz. Ata pretendojnë se kanë pësuar dëme fizike, mendore dhe materiale si rezultati këtyre krimeve. Një tjetër serb pretendon të jetë viktimë e drejtpërdrejtë e rrëmbimit, torturës, ndalimit në një kamp të Kosovës gjatë periudhës së mbuluar nga akt akuza. Serbët e tjerë, të cilët kanë aplikuar për status, thonë se ata janë viktima indirekte të UÇK-së. Një grua nuk u rrëmbye nga antarët e UÇK-së, por thotë se është rrëmbyer burri i saj. Tre shqiptar nga e njëjta familje pretendojnë të jenë viktima indirekte të UÇK-së, burri ose babai i së cilës u rrëmbye dhe nuk u gjet kurrë. Një tjetër shqiptar pretendon se vëllai i tij u vran nga pjesëtarët e UÇK-së, duke e bërë atë një viktimë indirekte të krimit. Tre aplikantët, kombësia e të cilëve nuk është bërë e ditur, janë antarë të së njëjtës familje sipas dëshmisë, burri ose babai i të cilëve u rrëmbye dhe u vran nga UÇK-ja. Këta dëshmitar janë përzgjedhur që në vitin 2020 nga UNMIK. Një grua tjetër shqiptare pretendon se vëllai i saj u vran nga pjesëtarët e UÇK-së dhe ajo pësoi lëndime mendore. Shërbimi për mbrojtjen e viktimave kërkon nga gjyqtari që të vendosë masa shtesë mbrojtëse për të gjithë aplikantët për shkak të rrezikut të arsyeshëm dhe të shtuar për ta dhe familjet e tyre që jetojnë në Kosovë. Në veçanti, a i kërkon që asnjë shërbim që identifikon aplikantët të mos zbulohet në publik në asnjë mënyrë dhe që vetëm pseudonimet të përdoren në identifikimin e tyre. Këto masa mbrojtëse kanë për qëllim të sigurojnë që informacioni rreth identitetit të kandidatit të mos ndahet me botën e jashtme, theksohet në dokumentin e shërbimit të mbrojtjes së dëshmitarëve. Vendimi se kush do të jetë viktima në procedurë do të merret nga gjyqtari i procedurës paraprake. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.